Cuși. Mishin të jetë kërban. A je mirë, Masamune? A i bërë të përten, mos të është një helë? Shë që a i pas ka aftësit të mira. Sulmoni! Si ka mundësi, kush 300 je? Unë jam luftëtari i parë i klanit Date. Date Tomomune. E guptoj, është kjo fuqia me Ryugan? Në këtë rast, letë shojmë se sa do e pëlqesh këtë! Çfarë është e gjitha kjo? Dhe unë, duhet të luftoj gjithashtu këngë! Hey, mos e mundosh më vetën? Masamune, ti? Takagoga, çfarë vendi interesant? Unë do t'i jap fund klanit Date në këtë vend i cili erdhi. Çfarë lëvizje shkatëruese, por shiko këtë. Hey, Masamune. Mbahu fort, Masamune. Ishta të mbëdhjet. A mundesh të mbrosh si që duhet klanin Date? Unë do të mbroj klanin Date. Unë jam lideri i 17 i klanin Date, Masamune. Unë do të mbroj klanin Date. Gozenzo Gatai. Kjo është? Kosh dreqin jeti! Nuk përbën far efekte ka i! Si ka mundësi? Në këtë sezon pranveror. Vje një tjetër sezon pranveror. Kjo do të jetë jeta ime. Si këto qershi që lulëzojnë. Të haruara dhe të zhdukura si dheu. Kjo që më tregove ishte vërtet interesante. Mego! Më në fundu zgjodha o gjumash. Kjo vetëm që elmove, po ti dole jashtë duke u lutur gjithë natën. Dhe më pas përfundove i sulmuar. Ti u more marë mikun për parë se të u bëjë të shërojë më mirë. Si një lider, klani duhet të dish më mirë. Përpishu të mendosh pak për ata që jetojnë me ty. Nëse një shka të ndodhe para fushatës, për të të bënim? E kuptoj, je pak e rënë, mund të levizish pak të lutem? Ha? Kjo është qka që ti nuk duhet e kuazdoj një të përmore të pinë! He, zot në rujë.
I fillim ti duhet të hash. Pas vaktit të në të gatua diçka të shishme nga gjërat e malit, Masamune. Çfarë është, Masamune? Vazhdo ha. Megu, kjo është pak si shumë, por... Ti po thua që nuk e ha do të gjithë këtë? Për momentin nuk kam ende, Oreks. Por kam një ide, mund të ndash këtë vakt me disa të tjerë, Megu? Megu? Pra ndaj fa mund që ti nuk bësh ma o debil! Kë putaliku dhe ignoranca jote, kalo për të dëshëruar, nuk jem më regull ti! E, po ajto herë, nëse do Elia kështjelën dërë në fushatin ti me të parë, nuk do të kishtë arsye pse do e ndaja këtë vakt me të tjerët. Më bëhet qefi që ti e shqetësuar për mua, Mego, por... Qërë po fletë, Val? Nuk jem e shqetësuar për ti, Masamune. Kishtë po mendoj se cila është më mirë për klanin. Në regull. Ka që ishte, ta me shërë dërë nga budala lëqet e tua. Ja i dola sërish kësa e radhe. Pse gjithmonë unë e nevrikos Megon? Asnjë nga këto nuk shkëlqen. Çfarë ndodhi atë natë? Mary Ugani, është imi! Faktikisht ai dinte diçka rreth Mary Uganit. Pa e së gjithë është kërruzull filloj të shkëlqente. Vëllaçko, mund është një moment. E, ko, Gjiro, për qëfar jene vrikosur kështu? Aq! Aj! Nuk e kam qef kur përdoj gjilpërën! Kjo atmosferë... A nuk një në një gjë, Vlaçko? Ajo gjithmonë nuk ka qenë mirë me qepjen. Jo dhe ashtë kesh. Ajo për kujdeset të pruar nga motër Mego, është për fushatën të në të parë. E kuptova, pra, kjo ishte e gjitha. Mego? Mego, më falë që nuk të thash gjë, por... Masamune! Nëse të nevojitet ndihme, punët e shtëpis, ndihu e hapur për të më pyetur. Disa thonë që burrat kur nuk duhet të bëjnë punë shtëpie, por unë, Masamune, nuk jam kurrë me këtë mendim mediokër. Çfarë është kjo? Ne nuk kemi mjaftueshëm material. Betohem që ti nuk bësh më! Tani po që u futat e lasheve. Vëllaçko, ti nuk e kupton të vërtetë zemrën e një vajze more. Pasha i ka të drejtë, por unë nuk e kuptoj. Kjo është... Më nxjerr nga Rusovi. Më nxjerr dhe mua gjithashtu. Wow! Ti e lideri 17 i klanit? Seriozisht sa e vrasht u tregua Ruin, ajo thjesht dorëzoi rruzullin, por pas një shpjegim, asnjëherë nuk do t'i kuptoj se si ti përdor ato. Dhe për ta përfunduar, ai që është për krah meje është nipi im. Ti sërish dukesh si një plakush i rëndomt. Turpi i nipit është dhe turpi i gjyshit. Ishte me të vërtetë e pavlerë që të isha për krateje. Nëse vazhdon të qëndroshin i vrikosur, presioni gjaku do të rritet sërish i dashur plakush. Qetësi! Do ta tregoj se si ta paguash turpin e nipit, djalosh. Çfarë? Kërkoj ndjes për vonesën. Unë jam lideri i 10 të fisit date, Ujimune. Mundem të prezantojmë dhe unë gjithashtu? Unë jam lideri i 12 i klanit date, Shigemune. Gëzëm që të njo i dashur pasardhës. Ti je i 10, i 12, me të vërtet? Duke përfshirë babain tënd, këtu kanë qënë 16 lidera klanit o familjes date të cilët kanë brojtur këtë vend që nga filimi, Masamune. Kohët e fundit të është dënë Mary Ugani nga zoti ynë brojtës Ruin. Në mënyrë që të mbrojnë qytetarët dhe familjen date, ne kemi marrur fuqin për të thëritur para artësit në çfarëdo gjendje të vështirë. Si paraardhësit e tu, duke mbrojtur këto gjenerata me ty, është puna jonë. Atëherë, për derisa na thërrite këtu, duhet të jetë në një problem, apo nuk është kështu? Mos hezito, mund të pyesësh.
Pra të herë, si pas te e nuk ka në një mënyrë direkte që të kuptosh zemrën e dikujt. Tani, nëse duhet ta përsëris, mund të ketë në një libër rreth kësaj. Nuk pa kupton si që duhet. Personi në fjallë është një femër, të që një direkt me dikë kështu, mund të mos ketë kimi. Hë, atër qëfar duhet të bëjmë? Bëhu i drejt për drejt. Dhe ngrija mjekër. I drejt për drejt? Ti ngri mjekrë? Qfar lëvizje mediokre? Të përgjëzuese, apo jo? Vajzat agresive kështu trajtohen? Kjo është pika e duhur. Ore, seriozisht e keni? Po, për ta vënë në veprim. Tani ke rastin, djalosh. Momenti i duhur. E ndemi vetëmuar... Masamune... E ndemi vetëmuar... Nuk maj du teksin... Qëfar nuk shkon? Pra parova teksin... Qi bje në Tiran... O, sot, o, sot... O, sot më kanë kap emocionet... Po bëjnë o burideu! To... Tua ignorant! O, sot, qëfar debini! Nga ke nxera kështu mërë qëllën! Pa ish një ditet të keqe, vjen një tjetër. Por unë di diçka më shumë nga sekreti me Ryugani tashmë. Unë mendoj se kjo du të thoj që para arsit e mi edhe si kur të vinë, nuk do të je gjithmonë ndihmuese. Masamune? E? A kemi për fushatën e parë është vendosur. Do të nisemi për 2 ditë. Sa shpejt. Hej, budalau. Mego, çfarë është? Un po përgatitem për nesër, por është disi... E dikto. Një punim dore. E shfrytyra Masamunes. Unë mendoja që ti të qëndroje pak më shumë, por është përfolur se do nisën më shpejt dhe unë jam pak nervoze. Unë citova që ta përfundoja, pra është për ke pa përpunuar dhe jo e mirë. E kira e më një për fatë mirë. Mos u shqetëso, unë jam e sigur që është krejtësi të bekuar. Pra efekti që ndronë bitë. Mego, shumë faleminderit. I sërish po e bëna të fitur të ndrojtur. Uq! Masamune që shpak. Të qësh? Që fërshata jote e parë, nuk mund të përmbash nga frika po konfuzimi për para të tejes. Në kore si këto, ti duhet të qeshësh. Unë dhe ta mbrë fshatin, Masamune. Shko dhe bëjmë të mirën të ndë. E kuptova.